Hile qa bo? A ishte që ata speca, jo? Jo, edhe në kam i thani gjysë kamioni, janë një 20 thasë pak. Mos pi mani nalt. Jo, me në lullaj mirë, në tërviz, i shesën për filat, dhe ty me si të shkojnë nesër. Vëllo, i shet veç ata pe dhonë ma lirë, tani ata pe shesin ju pe jesin pa shi. Qëre pas, tregti është ajo se cili po mullë në vetë më sa do. Vëlla, Hila më dak një krizë. Vëlla, një tri herë, pam, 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 pam. Kush më ne? Qa u bo, më ne? Mos e feju kush. A djalë. Që, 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 që. O, doj! Jam? O, një doj? Ti mi e te? U, so, bo, dresi, la, bre. Ja Mëre, ku je mëre ti? Vallah, që. Po, zëtë, apo t'je more. Se mëre? Që 5 vjetë së konë të dojnë, bre. Po ja pas në haru ftyre, mëre, po po ka rrit, po ka po ma i madh se unë. Ku, ku, po ti nuk e bo burë, bre. Vallah, i bashë, 5 Një vjetë. mirë të una qyshin ja. Po i ty be mirë, mirë elhamdulillah, jo e një tonë. Mirë je, mirë je, ndaj, po. Me të vetë, ka herë dhe që tash. Po? E nive një krizëm, të kur pam, pam, pam. Po mëre, niva se unë me qita. Që ti që? E pse? Po ju e dini që them konë që 5 vjetë. Po? Po, E vrova dreqin. E pse dreqin? qysh e prova dreqin? Për çka? Po që 5 vjetë si jam konë se dreqin nuk më leke me orë që të edhe e vrova. Pam, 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 tri e gjuva. E kam, e e gjetën apo të me prove. Në Ballkan. Mirë ja ke bo se që 5 vjetë mos me lon djalin me ardhi. Ta një më shpesh. Ku, ku pa ti ke bo për nuse, bre? Gjoma një. Ku të ka hup lëndë? Jo se ka kështu gjoma, bona me nuse. Po, do, që ka për të bën djali mirë për nuse si jam kush. Ve qik tre. Ka qik te po. Që tre po të më. E, la, bre, pa, një mirë vetë të nga. Vallaj mirë, pas ka morë mollë edhe mi u pomëre. E pse s'vishe me vro dresi me e po tek mas 5 vjete? Ua nuk kisha allti, qëta shë bona një herë dha. Pas ka duhet mja blen jo. E me lo djalin me orë. 5 vjetë se kalon me orë të dojtë e pas ka vrosët, na bërë të na. Tash vi çdo ditë. E, pa të i kam e na lirë tash. Pas ke pa.